Komisioni Evropian do t'jap rekomandim pozitiv për hapjen e negociatave me Shqipërinë në fund të muajit maj. Komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn deklaron se vendi ynë ka përmbushur kriteret e kërkuara. Kryeministri Rama paralajmëron se pas djegjes së mandateve Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të shkojnë drejt shkrirjes. Kryedemokrati Basha e akuzon se po tenton të likuidojë opozitën duke hyri vetëm në zgjedhje. Banka Botërore thotë se situata politike po dëmton klimën e biznesit dhe se protestat në Ballkan janë ndikuar edhe nga mungesa e reformave strukturore. Ajo parashikon një ngadalësim të rritjes ekonomike për vitin 2019. Kryeministri i Kosovës Haradinaj deklaron se taksa ndaj produkteve serbe i ka përmbushur qëllimet. Në një intervistë ekskluzive për televizionin Klan ai shprehet kundër dialogut sipas mënyrës së kryediplomates europiane Mogherini. Kryeministri grek Tsipras ishte sot në Shkup në një vizitë historike. Ai u prit nga homologu i tij Zaev, në cilin folën për një faqe të re të marrëdhënieve mes dy vendeve. Gjithashtu u nënshkruan marrëveshje të rëndësishme. Federata Shqiptare e Futbollit nis nesër shqyrtimin e kandidaturave për trajnerin e ri të kombëtarës. Në tryezin e Dukës janë emrat shumë, por pjesa më e vështirë e negociatave mbetet paga që arrin në 250.000 euro në sezon. Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirëseardhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne po nisim edicionin e fundit të lajmeve. Menjëherë do të flasim për komisionerin e zgjerimit Johannes Hahn, i cili ka deklaruar se Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut në muajin qershor do t'i çelen negociata. Komisioni Evropian është i vendosur të paraqesë një rekomandim pozitiv për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në raportin që pritet të publikohet në 29 maj. Kështu është shprehur komisioneri përgjegjës për politikën e fqinjësisë dhe negociatave të zgjerimit Johannes Hahn gjatë një shkëmbimi idesh me Komisionin e Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian. Ne do të bëjmë një rekomandim për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo do të bëhet zyrtarisht, veçanërisht në vijim të hapave që ka bërë Maqedonia e Veriut. Mendoj se është tashmë vërtet koha. Një vit më parë patëm një qëndrim pozitiv të 25 deri në 26 shtete antar për këtë. Duke ju përgjigjur pyetjeve të eurodeputetëve, Hahn ka bërë dallimin midis protestave në Ballkanin Perëndimor duke kundërshtuar termin pranvera e Ballkanit. Ai ka siguruar skeptikët e zgjerimit se procesi para antarësimit i nënshtrohet unanimitetit të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Unë nuk do të përdorja termin pranvera e Ballkanit pasi protestat në Serbi, Maltëzi dhe Shqipëri bëhen për arsye dhe motive të ndryshme. Ka shumë çështje të politikës së brendshme që lidhen me këto protesta dhe vijnë si rrjedhim i pakënaqësisë kundrejt qeverive aktuale. Unë dua të shoh shumë pozitivisht hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Secili bëhet nervoz për këtë, por nuk do të thotë gjë tjetër përveç se që ne do të mund të fillojmë përgatitjet për hapjen e kapitujve të parë të negociatave. Johannes Hahn ka shqetësuar skeptikët e zgjerimit të Bashkimit Evropian me shtetet e Ballkanit, duke thënë se për Kroacinë janë dashur 8 vjet negociata. Sipas tij, negociatat me vendet kandidate aktuale do të marrin më shumë kohë. Kryeministri Edi Rama ishte në Librazh ku ironizoi protestat e opozitës duke thënë se pas djegjeve të mandateve PD e LSI po e çojnë veten drejt shkrirjes. Ai la të kuptohet se kryebashkiaku i Librazhit do të rikandidojë për një tjetër mandat. Edi Rama është i bindur se dy partitë e opozitës që dogjen mandate do të shkojnë drejt shkrirjes, pasi sipas tij ata kërkojnë të marrin pushtet në tavolinë dhe këtë socialistët thonë se s'do t'u japin. Nuk kam asnjë lloj tryeze për të negociuar mandatin. Ka vetëm një parti që ka bërë atë që bërë ata. Në vitet 20 në Itali u shkri fare. Ashtu do shkrihen dhe ata. Noc rrokun do marrësh lul, jo pushtetin. Duhet mërzitemi ne pse ikën këta nga parlamenti, po këta vonë nuk kujtuan që ikin. Në takimin bashkia që duam në Librazh, kryeministri ironizoi protestat e opozitës dhe kryetarët e dy partive të saj. Se shef Mona në Filxhan, edhe i thot Lulit e Pash, një E që po shkon poshtë, një L që po ngrihet, vin atje dhe vi vërdall. Edhe në fund do ta hedhim muajin e ardhshëm. Merr në mbrojtje edhe Vangjur Zhdakon e Durrësit dhe thot se i di arsyet pse e sulmojnë. I mundi Saliun, shtetin me gjithë hordhit e tyre. Por ndërsa Dakon nuk e rikonfirmoi, ai tha se kryetari aktual i Librazhit do të rikandidohet.
ndërsa shton se do të marrin edhe Bashkinë e Prenjasit që drejtohet nga LSI. Kam besim dhe bindje që do t'i kryejmë gjitha mundësitë Mirandës që të fokusohet më shumë te bebia mbas 30 qershorit. Rama lajmëron shpërsim të kodit penal edhe për ata që organizojnë lojra fati dhe pranojnë se ende ka probleme me bastet online. Ka ardhur koha të marrim disa masa kodin penal. Kush organizon bigjos të shkojnë në burg. Rama së bashku me ambasadorët e Bashkimit Evropian dhe Gjermanisë mori pjesë edhe në ceremoninë e nisjes së punimeve për ujësjellsin e Rajcës dhe më pas pa nga afër punimet për parkun e ri që do t'i shtohet Librazhdit. Vizita e kreut të qeverisë u shoqërua edhe me një protestë të simpatizantëve të Partisë Demokratike, të cilët tentuan të bllokonin hyrjen e eskortës në qytet. Për këtë arsye, uniformat blu shoqëruan më pas kreun e Partisë Demokratike të Librazhdit, Bujar Vreto, dhe 5 protestues të tjerë. Nga qyteti i Shkodrës, ku mori pjesë në ceremoninë përkujtimore të 2 prillit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po tenton të likuidojë opozitën. Para lajmërimin se nuk do të ndalet nga betejë e nisur me qytetarët për votën e lirë, Lulzim Basha e dha edhe gjatë ceremonisë përkujtimore të 2 prillit. Futja në zgjedhje pa opozitën sipas tij është një përpjekje e Ramës për të likuiduar opozitën. Shëmbëtyra e këtij regjimi mendon se mund ta likuidojë opozitën e mund ta mbajë Shqipërinë pas zgjedhje e nën zgjedhje. Kjo nuk ka për ndodhur. Nuk ka veglat verbra, as gazdot sjellës, as hafije, as aparat shtypës që mund të rikthejë qetësinë e kufomës politike të rilindjes trashëgimtare së denjë të krimit të 2 prillit 1991. Sipas kryedemokratit, 28 vite pas demonstratës antikomuniste, ku mbetën të vrarë 4 dëshmorët e demokracisë, Arben Broci, Bujar Bishanaku, Nazmi Kryeziu dhe Besnik Çeka, Shqipëria e 2019 është e ngjashme me atë të diktaturës. Një monstër sa politike, aq dhe kriminale është qeverisja me krimin, që mbjeton edhe për shkak se nuk i nxorrëm siç duhet përgjegjësitë e 2 prillit 1991. 2 prilli si bashkëtesë e krimit me qeverinë ka sot fytyrën e krerëve të qeverisë e të parlamentit. Basha tha se Shkodra e ka çkishëruar shit blerjen e votës. Ai ftoi shqiptarët të bashkohen në këtë shembull në betejën për demokraci, zgjedhje të lira e të ndershme dhe shtet ligjor. Ndërkohë, opozitës i është bërë thirrje që të rikthehet në Komisionin e Reformës Zgjedhore, mandati i të cilit do të zgjatet edhe me 1 muaj. Në kushtet kur nuk kanë më përfaqësues në parlament, Damian Gjiknuri, i cili do të drejtojë Komisionin e Reformës Zgjedhore për socialistët, ju kërkon demokratëve të përfaqësohen në të me një vëzhgues, i cili do të ketë të drejtat e një bashkëkryetari. Partia Demokratike nuk i humb të drejtat e saj, qoftë për të propozuar ndryshime, qoftë për të miratuar, pavarësisht se janë jashtë kuvendit, kanë një drejtare të hapur me të drejta të plota për të komunikuar me majorancën në mënyrë që të kalojnë një kod konsensual. Në 1 muaj që do të zgjatet mandati komisionit të posaçëm, Gjiknuri thotë se nuk mund të bëhen ndryshime thelbësore në kodin zgjedhor, por thjesht të karakteri teknik dhe nuk mund të hyjë në fuqi për zgjedhjet lokale. Në këto zgjedhje lokale do të hyjmë me këto rregulla të lojë. Nëse Partia Demokratike propozon diçka që mund të ketë efekt edhe të menjëhershëm me këto zgjedhje, ne jemi të gatshëm që të ulemi të diskutojmë dhe nëse është e mundur dhe nuk impakton procesin e administrimit, ne jemi të gatshëm të pranojmë. Çështjet sistemike do duhen një diskutim më të gjerë, janë çështje që duhen trajtuar direkt pas zgjedhjeve vendore. Deputetët që do gjën mandatet në Komisionin për Reformën Zgjedhore do të zëvendësohen nga ata që cilësohen si opozita e re. Banka Botërore vlerëson se situata politike në Shqipëri dëmton klimën e biznesit dhe qëndrueshmërinë ekonomike. Banka Botërore vlerëson se këtë vit ekonomia shqiptare do të rritet me 3.8% në ndryshim me parashikimet e qeverisë, e cila pret një rritje në nivelin 4.3. Arsye se pse ekonomia kombëtare po ngadalsohet lidhet me uljen e fuqisë prodhuese të disa sektorëve, kryesisht energjia elektrike, por dhe rënja e investimeve të huaja. Bashkangjitur kësaj panorame, ekonomistët e Bankës Botërore thanë se nëse situata politike vijon e tensionuar dhe duke patur parasysh edhe gjendjen ekonomike me recesionin në Itali, banka do të ulë më tej pritshmëritë për rritjen ekonomike të Shqipërisë. Pasiguria politike dhe vonesa në zbatimin e reformave strukturore mund të dëmtojnë si klimën e biznesit, ashtu dhe prospektin e anëtarësimit në BE, kushtet klimatike më të vështira, të cilat edhe po vjen re në këtë fillim viti,
mund të çojë në një rishikim për poshtë rritjes ekonomike. Banka Botërore shfaqi shqetësim lidhur me detyrimet e prapambetura të krijuara gjatë vitit 2018 nga ana e qeverisë, ndërsa i konsideron këto pagesa, bashkë me disa kontrata në partneritet publik-privat, se mund të cënojnë konsolidimin fiskal të vendit. Vlerësimi i saj për borxhin publik plus detyrimet është 68.6% e prodhimit kombëtar, ndryshe nga parashikimi i qeverisë se në fund të 2018-s niveli i borxhit është 66.6%. Detyrimet e prapambetura nuk janë problem vetëm për borxhin, detyrimet e prapambetura janë problem dhe për klimën e biznesit. Pasi vënë në vështirësi likuiditeti, bizneset. Ekspertët e Bankës Botërore janë duke punuar me qeverinë për një projekt i cili do të monitorojë kontratat koncesionare dhe do të analizojnë se cila prej tyre është duke funksionuar. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj thotë në një intervistë ekskluzive për televizionin Klan se taksa 100% që Kosova vendosi ndaj produkteve serbe ka përmbushur qëllimin e saj dhe ka patur efekt pozitiv në ekonominë e Kosovës. Haradinaj mohon se ky vendim i qeverisë së tij të ketë penguar dialogun, ndërsa fajson drejt për drejt krye diplomaten europiane Mogherini për mënyrën si po drejton dialogun, duke thënë se në këtë formë ky është një dialog për ndarjen e Kosovës. Kryeministri rithekson qëndrimin e tij kundër korrigjimit të kufirit me Serbinë, ndërsa shpjegon edhe pengesat për heqjen e doganave me Shqipërinë. Ai thotë se ushtria e Kosovës do të kontrollojë edhe veriun, pasi ajo nuk ka asnjë qëllim kundër popullsisë së vendit të saj. Intervistën e plot të kryeministrit Haradinaj dhe në gazetares ton Blerta Dalloshi Berishaj do të keni mundësi që ta ndiqni në fund të këtij edicioni lajmesh. Vijojmë me të tjera informacione. Kryeministri grek Tsipras ka qenë në një vizitë historike sot në Shkup. Ai është pritur me nderime nga homologu i tij Zaev. Të dy kryeministrat kanë folur për një faqe të re në marrëdhëniet mes dy vendeve. Për herë të parë një kryeministër i Greqisë bën një vizitë zyrtare në Shkup. Aleksis Tsipras mbriti këtë të martë në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit, që i hoqi emri i mëparshëm i Aleksandrit të Madh sipas marrëveshjes historike të Prespës. Tsipras u prit nga ministrat e mbrojtjes dhe ekonomisë, Sheqerinska dhe Bekteshi, të cilët e shoqëruan në selinë e qeverisë për të takuar me homologun Zoran Zaev. Nuk munguan momentet e fotografive personale. Për Zoran Zaevin, dukshëm i lumtur nga vizita e Tsiprasit, bëhet fjalë për një takim historik. Ne jemi këtu për të gjetur zgjidhje dhe për të shikuar përpara, të shohim drejt së ardhmes, t'i largojmë nyjet, të ndërtojmë ura në vend të mureve. Ne mësojmë nga historia, por edhe e krijojmë historinë tonë. Ky është vizioni kyç për Europën dhe Ballkanin. Kryeministri Tsipras siguroi se Greqia do të mbështesë Maqedoninë e Veriut deri në anëtarësimin e plotë në NATO dhe Bashkimin Evropian. Nga nënshkrimi i marrëveshjes së Prespës po nënshkruajmë historinë. Greqia ishte e para që nënshkroi protokollin. Kur të ktheheni pas do të shihni kohë të humbura. Kur të shihni përpara, do të shihni dy vende mike, të cilat me vendime të guximshme shkojnë përpara drejt së ardhmes. Marrëveshja e Prespës dhe zbatimi i saj janë garanci për të ardhmen e dy vendeve. Dy qeverit nënshkruan edhe një sër marrëveshjesh bashkëpunimi, mes të cilave ajo për patrullimin e hapësirës ajrore maqedonase nga avionët ushtarak grek dhe disa të tjera për çështje ekonomike. Mbetemi në Maqedoninë e Veriut, kur 4 shtetas bullgar, pjesëtar të së njëjtës familje, humbën jetën në një aksident ajror. Avioni i vogël i tipit Cessna me cilin udhtonin u gjet rrëzuar në zonë malore. Viktimat janë një çift bashkëshortësh dhe vajzat e tyre, të dyja 14 vjeç. Avioni i nisur nga Ori drejt Sofjes humbi kontaktet rreth orës 16 pasditës, vetëm pak minuta pas nisjes. Dyshohet se shkaki i aksidentit ka qenë humbja e kontrollit nga ana e pilotit për shkak të motit të keq. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur.
Reforma në drejtësi ka ecur përpara dhe nuk do të ndalet, kështu ka deklaruar e ngarkuara me punë e ambasadës amerikane këtu në Tiranë, Leila Moses Wans, e cila ripërsëriti mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për institucionet e reja të drejtësisë. E ngarkuara me punë pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Leila Moses Wans vlerësoi hapat që janë bërë për reformën në drejtësi. Zyrtarja amerikane kërkoi më shumë hetime nga prokuroria dhe në të njëjtën kohë tregoi mbështetjen e SBA-ve për institucionet e reja që po krijohen. Justice reform is moving forward. Reforma në drejtësi ka ecur përpara dhe nuk do të ndalet. Zyrtar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke asistuar në ngritjen e SPAK. Ndihma jon do të vazhdojë për Këshillin e Lartë Gjyqësor, atë të prokurorisë dhe SPAK. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po këshillojnë nga afër prokurorët shqiptar dhe po sjellin ndjekje të dukshme të çështjeve penale. How the United States continues to work hand in hand. Moses Wans shprehu mbështetjen e Washingtonit edhe për modernizimin e mëtejshëm të policisë, ndërsa ministri i Brendshëm Sander Leshaj e cilësoi projektin për modernizimin e policisë si një hap të rëndësishëm në luftën kundër korrupsionit. Ndalemi tani në gjykatën e krimeve të rënda, ku dështoi për të tretën herë leximi i pretencës për Kelmen Balilin. Prokuroria për krime të rënda për herë të tretë ka pasur të pamundur të lexojë pretencën për Kelmen Balilin. Përsëri shkak është bërë mungesa avokatit Theodori Sollaku, i cili nuk e ka justifikuar mosprezencën e tij në sallë. Në kushte të tilla gjykata e ka dënuar me 10.000 lekë gjob, ndërsa seanca e radhës është caktuar për në datën 8 prill, ku pritet që prokuroria të lexojë konkluzionet e saj përfundimtare. Në këtë seancë mungonte edhe veti pandeuri Balili, i cili me anë të një shkresë sqaroi se për arsye shëndetësore e kishte të pamundur të paraqitej. Ai kërkonte që të përfaqësohej nga avokati Theodori Sollaku, i cili të hënën është parë në ambientet e gjykatës së krimeve të rënda, por këtë të martë nuk është paraqitur. TVK-u mundua të kontaktonte me të për të kërkuar një reagim, por e pati të pamundur. Gjithashtu në seancë mungonte edhe avokati i caktuar kryesisht nga gjykata një javë më parë Remzi Ponari, që për 25 shkurtit në këtë proces gjykata nuk ka mundur të zhvillojë një seancë normale. Kelmen Balili, i cilësuar si Escobar i Ballkanit, u vedorzua pas negociatave me policinë në 15 janar. Më pas ai kërkoi gjykim të shkurtuar, gjë e cila ju pranua nga gjykata. 2-3 nga Vlora u arrestuan nga policia e Lezhës si pjesë e një grupi që trafikonte mina me telekomand. Në çantat e tyre u gjetën 3 mina me shpërthim të telekomanduar, një aparat celular si dhe një sasi prej 2.3 kg kanabis. Në kërkim është një bashkëpunëtor i tyre 27 vjeç, i dënuar dhe më parë për vepra të ndryshme penale. Policia nuk ka dhënë detaje nëse të rinj po përgatisnin ndonjë akt kriminal apo minat ishin porositur nga të tjerë. Shkojmë në Turqi, ku partia e presidentit Erdogan ka ankimuar rezultatin e zgjedhjeve lokale të së dielës në Stamboll, ku u shpall fitues kandidati i republikanëve të opozitës Imamoglu. Ai fitoi me një diferencë tepër të ngushtë, prej 0.3% të votave ndaj kryeministrit të Yıldırım, i konsideruar si krau i djathtë i Erdoganit. Partia në pushtet për drejtësi dhe zhvillim pretendon se ka patur parregullsi në procedurat e numërimit. Partia Erdogan paralajmëroi se do të ankimojë edhe Ankaran, po ashtu e fituar nga opozita. Në malin e Kryes, në pranit të ministrit Blendi Klosi, u bë mbyllja e 12 guroreve, por aksioni është shoqëruar edhe me tension. Njerë do të kuptoni që këtu do mbyllën, se kjo është gjithë historia. Me tensione është shoqëruar mbyllja e 12 guroreve dhe 26 furrave në malin e Kryes, teksa ministri i mjedisit Blendi Klosi ka replikuar me 2 prej pronarve. Kërkesës së tyre për të zgjatur afatin e spostimit të pajisjeve, ministri Klosi është përgjigjur se nuk ka më tolerime. Për të spostuar, ata duhet të aplikojnë më parë në Ministrinë e Energjetikës. Do vazhdojnë që të kontrollojnë që ky proces të jetë pezulluar derisa procesi të marrë zgjidhje nga pikpamja e spostimit të plot të këtij biznesi në një zonë tjetër e cila nuk dëmton mjedisin, nuk dëmton parkun e mbrojtur të zonës Kryes. Kjo zonë e malit të Kryes është frydzuar barbarisht nga guroret prej shumë vitesh, por një task force e ngritur ka bërë inspektimin e subjekteve që ushtrojnë aktivitetin, duke konstatuar parregullsi në veprimtarinë e tyre.
Janë 12 gurore të cilat janë në sitën e institucioneve shtetërore, 10 janë pezulluar dhe leja mjedisorë, 2 prej tyre kanë qenë pa leje fare, kështu që janë mbyllur në proces. Aksioni do të shtrihet në të gjithë vendin ku janë rreth 300 subjekte që ushtrojnë aktivitete të kësaj natyre. 10 vullnetarë ju bashkuan aksionit për krijimin e kurorës në kombinat të kryebashkiaku Viliej, theksoi se tashmë të gjithë qytetarët e kanë kuptuar rëndësinë që ka mbrojtja e mjedisit. Rikthimi i gjelbërimit në zonën e Allgjatës në Vaqar ishte synimi i vullnetarëve dhe disa punonjësve të institucioneve në varësi të Bashkisë së Tiranës, që së bashku me kryebashkiakun Veliaj mbollën disa fidan të rinj. Jemi sot në një kodrin që është vetëm mbas kombinatit, një kombinat që gjatë kohës komunizmit prodhonte ndotje, një kombinat që gjatë kohës tranzicionit prodhonte ndërtime pa leje dhe prerje pemesh, dhe një kombinat që sot po ndryshon faqja, duke filluar nga rruga kryesore tek urbanizimi i lagjeve, po mbi të gjitha tek kjo kuror. Veliaj solli në vëmendje problemet që janë shkaktuar ndër vite natyrës. Mjafton të shikojmë se sa terrene të prera nga pemët ka, që korespondojnë ku ka erozion, ku ka shëmbje tokës dhe ku ka probleme me emergjenca civile. Kështu që besoj paja që mund të lëmë për 10, 30, 50 vitet e ardhshme, është fidanët që mbjellim sot, 65.000 të cilat sot e kanë tejkaluar më në fund rekordin që kishin për këtë vit. Ai apeloi për të gjithë qytetarët që t'i bashkohen aksionit të mbjelljeve deri në fund të prillit. Dhe tani është momenti të ndjekim të plot intervistën e zotit Haradinaj. Faleminderit fillimisht që pranuat për intervistën. Këmbgulësia juaj për të mos hequr taksën, a i ka ndihmuar vendit apo e ka stopuar në disa çështje? Vendimi për taksën është ka qenë më mbrojtje ndaj agresivitetit të Serbisë, edhe mos respektimit të ashtu të marrëveshjeve të çeftas, për shkak se ne s'kem ujtë me eksportu në Serbi. Një vendim i tillë ka pas ndikim të mirë në zhvillimin ekonomik të Kosovës, ka rritjet vendet punës, rritjet prodhimit, edhe si këtillë si vendim pra e ka përmbush, po them ashtu, qëllimin e vet. Për pengeshat nuk e di për çfarë keni fjalën. Për dialogun, vazhdimin e dialogut. Nëse marrim dialogun para ditës taksës edhe pas nuk ka ndryshim, pra i njëjti dialog ka ekzistuar. Dialog për cilin ne mendojmë se është më mirë fare mos mendo si e ka udhëheq Mogherini, për shkak se ajo ka leju me devijuar dialog edhe me u fol për ndarjen e Kosovës, që është e papranueshme për popullin e Kosovës edhe për ne. Me që kryetari i parlamentit insiston që të hiqet taksa, ndërkohë asnjë ministër nuk e hedh këtë propozim. Po sikur ta hedhte dhe të votohej, çfarë do të bëni? Do të dorëhiqeshit apo do ta pranonit atë? Faleminderit që po na kthen që të retorikë, taksa ka dalë prej agjende. Nuk e kemi as temë të koalicionit më, mes nesh. Do të thotë i keni përmirësuar raportet me partnerët e koalicionit? Nuk është temë, është një temë që është hek prej agjende. Si keni raportet me partnerët e koalicionit dhe presidentin Hashim Thaçi, për shkak se është thënë që në takimin që keni pasur me ndihmën e sekretarin amerikan David Hill janë ashpërsuar, janë rritur edhe tonet? Ka raste që s'kem mendime të njëjta me presidentin e me kryetarin Vesheli, po ajo nuk na pengon që të vazhdojmë agjendën e Kosovës. A është përmendur çështja e korrigjimit të kufive në këtë takim? Në të kaluarën ka pas diskutime për një opcion të tillë, të ndryshim territorësh ose korrigjim të lehtë kufive ose po gjitha këto janë mashkime ndarjes Kosovës, pra me fsheh ata që në vërtet ka ekzistuar si tendencë ndarja. Mendoj tani ka qartësi më të madhe nga gjithë se një opcion i tillë është jo real. Po ju keni qenë edhe kundër demarkacionit me malin e zi, ndërkohë pasi ardhët në pushtet, madje edhe insistuat që të miratohet demarkacioni në kuvendin e Kosovës. A do të thotë që do të ndryshoni qëndrim edhe sa i përket korrigjimit të kufive me Serbinë? E kuptoj pse i asocioni këto, se është interesi i plotëve me thonë se kjo ka ndodhur kështu, kjo kështu. Janë dy situata kritera. Pra unë muj me ndrru qëndrim sa i përket tijujt, po janë do tema që ndrohen qëndrimet. Nuk e lidhim përvojën tonë me malin e zi, në asnjë variant është gabim ordiner, edhe politik, edhe material, edhe logjik, me i krahasu dy tema. Si i keni raportet me kryeministrin Edi Rama? Shumë mirë. Posaçërisht pas mbledhjes së qeverisë që kemi pasur në Pekë, keni pasur disa replika? Shumë mirë, unë kam çdo motiv që të kemi raportet mira me kryeministrin e Shqipërisë. Është zoti Edi Rama, mund të jetë një kryeminist tjetër, çdo herë do t'i kam të mira, kështu që i kam mira me presidentin,
Meta, në zotin Ruçi, po ashtu si kom mira dhe me opozitën. Marrëveshjet që janë nënshkruar në mbledhjen e dy qeverive që u mbajt në PEI, sa janë zbatuar deri më tash? Në disa tema ka ma shumë përparim, disa ka dhe ngeqje. Merën si është që gjendet një formullë sa ma shpejt që kalimi kufirit Kosovë-Shqipëri, pra të bëhet pa pengesha, pa fritje për qytetarët. Kosova ka hekta pikën doganorët vetën, që shedini. Po është problemi edhe obligimet që ka Shqipëria, është vend që ka liberalizim vizave. Edhe ka disa obligime, duhet punojmë përputhje me ato obligime, për ndryshe rrezikohet liberalizimi i vizave për Shqipëri. Bashkimi Evropian ende nuk ka vendosur për liberalizimin e vizave për Kosovën. Pse vlerësoni se ka bërë këtë? Ata shpjegojnë se kjo është një vendim proces që ka etapat e veta, ishte Fatima që parlamenti para shpërbërës votoj prapë, pra ja delegoj edhe Këshillit tani mundësin me votu, shpresojmë që në një takimtarshëm të Këshillit, pra në qershor, mund të marrim një përgjigje të mirë për Kosovën, për qytetarët e Kosovës. Ende nuk jemi aty, pra kemi shumë punë, po shpresoj që po. Në janar hyn në fuqi ligjet për transformimin e FSK-s në ushtri. A do të kalojë ushtria në veri nëse është e nevojshme? Ushtria e Kosovës nuk ka asnjë punë kundër serbëve. Është ushtria e krejt vendit, por ushtria jonë po aftësohet prej NATO-s, edhe prej aleatëve tonë në NATO. Jo veç me shërbyn gjithë Kosovën, po me shërbyn esër edhe në vatra tjera të krizës. Pra nuk është një ushtri me kufizime. Faleminderit shumë për intervistë. Ju lutem. Me këtë intervistë përfunduam, zonja dhe zotrinj, ju falenderoj për vëmendje. Natë mirë.